Pra, si ta presim Ramazanin dhe a jemi të sinqert në ato pikat e pritjes së Ramazanit, me çfarë? Pikërisht me këtë që ndodh më një herë sapo të vi Ramazani, me çfarë? Duke i dhënë rëndësi fjalës së Zotit ton, Kur'anit. Osmani përtej leximit, përtej këndimit, përtej studimit, përtej meditimit që bënte në librin e Allahut xhallaxhalu, ku aty gjente qetësinë e vërtetë shpirtërore, ai shumë ishte lidhur me Kur'anin, saqë thonte mi fjalë, "Mum vjen turp nga Zoti im të kaloj një ditë dhe nuk e kam hapur mushafin të shikoj thjesht shkrimin çfarë është aty, shkronjat, ajetet." S'bëj fjalë për ta lexuar, leximi po e po, po thjesht për me hap edhe me pamje fjalë në mushaf. Në rregull. Pika e dytë, çfarë bëhet për Ramazan në mënyrë që ti të kuptosh se të gjithë ato atë gjendjen tënde përgatitore për para Ramazanit, si ta presim Ramazanin, a ke qenë i sinqert apo jo? A ke qenë i kulluar me Allahun subhanahu wa taala apo jo? Çfarë duhet bësh? Thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, la tu sahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Mos u shoqëro thot vetëm se me besimtarin dhe mos të ushqehet me ushqimin tënd vetëm si devotshmi. Këtë e thot për gjithmonë, për muajin e Ramazanit ka një rëndësi veçantë. Përse? Sepse në hadithin tjetër thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, el mar'u ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil. Njeriu është sipas zakonit të shokut të tij. Le të shikoj mirë ndonjëri prej jush se me kë shoqërohet. Përse? Sepse do të ndikohesh për ti, edhe nuk ka shanse mos ndikohesh për ti. Që do thotë? Të vi një person të më marrë mu, dhe sevapet e mija, të më marrë mu, mirësi që ka zbritë Zoti, dhe unë me fjalë të dal nga Ramazani, të kshu i me fjalë i fillikat, pas sevape, pa gjë, si me qenë jetim, pse? Sepse me përqefin i filanit dhe filanit. Këto hadithe kur ti thot pejgamberi alayhi salatu selam, ti thot për të mirën tënde, përndryshe ditën e gjykimit të gjithë shokët tanë me të cilët jemi shoqëruar do të lejnë, do të braktisin nesër. Nuk do të shikoj njëri me sy. Profetët e mëdhej do të thojnë në ditën e gjykimit, nefsi, nefsi, vetja ime, nuk duan fare të kenë komunikim me tjerët. Kemi pastaj sadakan. Ç'është sadakaja? Sadaka e lëmosh kur ti jep diçka për hir të Allahut subhanahu wa taala. Në një hadith të Buhariut thot pejgamberi, thot Aisha radiallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thot kane ejwet bil khairi min arrih al mursala. Ishte më i shpejt për me shku tek e mira dhe me ndihmu për mirë, se sa era e cila është nënshtruar të shkoj dhe cilë mirësi të Allahut xhele xhelalu. Zotë e qonë erën, në përmjet melekve, të shkoj mi fja në për arë dhe në për tokat të ndryshme, që të qoj mirësi të Allahut xhele xhelalu, të hajnë gjinofjarët dhe edhe të mirët, të hajnë kafshet edhe njerëzit, të hajnë besimtari dhe jo besimtari, e qonë Zotë i mirësi. Mirë po thot Aisha radiallahu anha, Zotë e bëri pejgamberin pra sallallahu alaihi wasallam të jetë më bujar në muajin e Ramazanit se sa kjo erë thot që i përfshin të gjithë njerëzit. Mundohej gjithmonë për mirë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Mirë po, çështja e sadakas është diçka relative, domethënë në zotrimin e pasurisë. Disa kanë, disa nuk kanë, disa kanë shumë, disa kanë pak, disa nuk kanë fare. Çfarë do bëjnë njerëzit? Jep aq sa ke mundësi. Sadaka është dhe buzëqeshja, sadaka është dhe fjala e mirë, sadaka është dhe një lutje që e bën ti për vëllain musliman. Sadaka është dhe kur ndihmon për diçka të mirë. Por ne nuk jemi aq keq sa nuk mund të nxjerrim një 200 lekë të vjetër, 50 cent apo 1 euro në ditë, 1000 lekë të vjetra shqipe. Nuk jemi aq, domethënë, sa mos më nxjerr. Dhe më e bukura është se mirë është ta bësh zakon ditë për ditë japësh diçka. 500 lekë të vjetra, 1000 lekë të vjetra, i jep. Ditën e dytë ashtu, ditën e tretë ashtu. Më e mira është që sado pak qofshin parë, t'jepim fëmijëve të vegjël që ata të mësohen me sadaka. Të mësohen me sadaka. Merre 500 lekëshin, shko jepi atij që ka nevojë. Merre këtë 1000 lekëshin, shko jepi atij që ka nevojë. Merre këtë, shko dhe ndihmoj atë e kështu me radhë. Çështja tjetër, çfarë duhet bëjmë ne gjatë Ramazanit nëse vërtet jemi agjërues të vërtet për hir të Allahut subhanahu wa taala? El istighfar. Mi kërku falje Allahut subhanahu wa ta'ala. Do t'ju citoj një hadith të për interesant, që jam i bindur që shumë për musliman ose shumizet musliman nuk kanë ditë të kuptojnë, ose nëse kanë kuptuar, nuk kanë ditur të realizojnë. Bëtë fjalë kur ti bën istighfar pa pas gjunahe. Po ku ka njëri pa gjunahe? Kemi hadithin e muslimit që transmeton El Agar i ben Jesar El Muzeni. Thot, ka thënë pejgamberi alihi salatu wa salam, tubu ilallah, wa staghfiruh,
fe inni etubu fil jaumi mi etamarra. Këse unë të këzoti, me pendim, thot, dhe bëni istighfar, o zotë në falë, o zotë në falë, estaghfirullah, estaghfirullah, sepse unë, thot, kërkoj istighfar të Allahu Gjelle Gjelalu 100 herë në ditë. Do të bëj një analizë të shkurtër. Pejgamberi alayhi salatu wa salam bënte istighfar 100 herë në ditë, ndërkohë që nuk ishte gjunah. Ne kemi gjunah ndoshta një herë në ditë, nuk themi estaghfirullah. Shikoj tash dallimin. Dallimi është një hadith tjetër i pejgamberit alayhi salatu wa salam për gjendjen e besimtarit. Besimtari i mirë thotë është ai i cili shikon gjunahet e veta sikur të jetë në anën e një mali dhe kujton se mali po i bjen sipër. Kurse personi që zdo në të di fare me i fjal, i dështuar i në gjunahat e veta, është si kur aji personi që i shikon gjunahat e veta, si kur një mizë që i vindu para, e bënë kështu dhe i kën miza. Një panoram ka që bukur që nga tregon pejgamberi, alihi salatu vë salam, në shumë. Pra, sa herë që ti ti nënvletësosh, ti neglizhosh, dhe më thënë, gjunahat, si kur e miza, vjen diçka me fel, e largove, nuk ka një problemin të mëllë me i fjal, do të thotë që ti i pushtu. I e pushtum nga shejtani, i e pushtum nga të këshijat, i e pushtum nga të ligat, nuk jemë vetë vetja. E kundërta, nëse ti e bënd diçka me i fjalë, gjunahat e ndryshme, dhe duket vetja se ku je në anën, në qoshen i një mali dhe ke frikë se mali po të bi për sipër, atëre do të thotë që ti e pjesë e besimit. Do të thotë që ti ke bërë aq vepra të mira asaj që të, nëse të mundojnë disa të këshija, me i fjalë ti e ke të vështirë këtë gjendje, e ke të vështirë këtë lloj panorame pra që tregoi pejgamberi alayhi salatu wasallam. Për te istighfarit. Kemi duan. Për ç'është duaja? Duaja është ajo që thot Allahu xhelle xhelal në Kur'an, "Ud'uni astajib lakum", lutuni mua që t'u përgjigjem juve. Lutuni mua që t'u përgjigjem juve. Allahu xhelle xhelalu hap dyret e mirësisë. Allahu subhanahu wa taala hap dyret e riskut. Kurse ne jemi me fjalë të lidhur me krijesat e Zotit dhe jo me krijuesin. E pastaj duam mëshirën e Zotit, duam mirësinë Allahu subhanahu wa taala. Kur Allahu i madhërisht në Kur'an thot ud'uni estajib lakum, lutuni mua që t'u përgjigjem juve. Mendon se fjala lutuni mua është thjesht një lutje dhe mbaroi dhe ti i zhytur në gjunahe, kur thot lutuni mua përgjirohuni. Keni parasysh që vetëm Zoti është ai, është burimi mirësive, është burimi riskut, burimi begative. Atëherë lut ju vazhdimisht Allahu subhanahu wa taala që të fitosh këtë lloj të fitosh përgjigjen e Allahut xhelle xhelalu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam një hadith që transmeton Tirmidhiu në Sunenin e tij. Thot një hadith madhështor: "Men lam yes'alillah yaghdab alayhi." Kush nuk i lutet Allahut, Allahu zemrohet me të. Kush nuk i lutet Allahut, Allahu zemrohet me të. Shiko, për te namazit, për te agjërimit, ti e kalon ditën me fjalë pa bol lutje Zotit. Po këtu ka diçka. Si ti lutesh Zotit për diçka kur ti i zhytëm në gjunahe, kur ti i humbur, kur ti i dështum, kur ti i domethënë je njëri që nuk don t'ia dish fare ku është porta e Zotit, ku është dera e Zotit? Është e pamundur. Prandaj dhe shikojmë që agjërusit në këtë qytet ku jemi ne me fjalë, sa i madh është ky qytet, janë shumë pak. Se ai nuk din vlerën e agjërimit, ai nuk din se ç'është xhamia, ai nuk din se ç'është namazi, ai nuk din se ç'është lutja, ai nuk din se ç'është istighfari. A pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë: "Men lam yes'alillah yaghdab alayhi." Kush nuk i lutet Zotit, Zoti zemrohet me të. Allahu i madhrishëm zemrohet me të. Në hadith që transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Abu Huraira, thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a." Ma afër Zotit njeriu është atëherë kur është në sejdë. Andaj shtojeni thot duan në të. Shiko, me që jemi në me që zemse u futëm në muajin e Ramazanit. Jemi në Ramazan. Ti do të falësh namaz. Pse nuk e zgjat 2 minuta më tepër? Namazin. Namazin e teravive, ose kur të falesh vetë në shtëpi, pse nuk i zgjat 2-3 minuta më tepër, që të kesh mundësi të bësh lutje. Pra të shfrytëzosh muajin e Ramazanit për këtë hadith të veçantë të pejgamberit alayhi salatu selam, ku ti të afrohesh me Zotin tënd. Pse mos ta shfrytëzosh këtë?
Shfrytëzoje, sepse sa më shumë të afrohesh me Zotin, aq më shumë Zotit do të dojë, edhe mirësi dhe begatit e vërteta që ti do të gëzohesh me to, janë mirësi që ti qënë Zotit, për ndrysh janë iluzione mashtruse momentale, disa kënajsi momentale që ti mund t'i ndjesh, me ndonë se ke bërë diçka dhe në fund fare pëstaj, nëse kesh ke dalë, apo je largu nga Allahu Xhelle Xhelalu, çdo gëzim, thot Ibn Qayyimi, që do ta kesh një lloj kënaqësie, do të pasojë me një gjendje shpirtërore të vrazhë nga brenda. U kënaqë për momentin, pastaj do të hidhërohesh, ke një gjendje që nuk je i qetë në vetveten tënde. Thot Ibn Qayyimi, pse? Je largu nga dera e Zotit. Po kjo është për jetën e kësaj dhunjaje, kurse në ahiret pastaj çështë komplet tjetër. S'po flasim për dënimin, as për zjarrin e xhenimit, as për diçka tjetër, por flasim për jetën e kësaj bote. Atëherë, nëse ti nuk afrohesh tek Zoti yt, mendon se do të jesh i lumtur, nuk ka lumturi. Harroje, nuk ka lumturi nëse zemra nuk është e qetë. Nuk ka lumturi nëse shpirti nuk është i qetë. Nuk ka kënaqësi nëse kënaqësia shpirtërore nuk ekziston te ty. Janë kënaqësi, domethënë, thjesht iluzione të vërteta mashtruese. Andaj edhe ne shfrytëzojmë rastin. Sa të kemi mundësi në namazet të ndryshme, le të zgjasim pak më tepër, le të bëjmë një lutje më tepër, në namazet nafile që mundohesh me fal shumë, bëj lutet në gjuhën shqipe, por kemi edhe një mundësi tjetër. Kur të qohësh të hash syfyr, qohu 5 minuta përpara, 10 minuta përpara, fali 2 rekate. Vënoje vitrin atëherë për syfyr, fali 2 rekate ose mbyllë me një rekat në fund fare vitrin, pastaj ha diçka. Imagjinoje, shikoj, o vëllezër, a kuptojnë se sa mbrapa jemi dhe nuk arrim do të analizojmë vetë vetën tonë? Më qo për syfyr i thuv laot, motrës, babës, mamës, ku dim qa kënë shpi. Mos marrome më qo për syfyr se nuk e majtë do të agjërimin gjatë ditës. Në regu, ti u qo e më hangrë syfyr, se nuk duron do të vapën dhe urimi i fjallë gjatë ditës. Po e din që momentet e syfyrit janë momentet më të mira, ku janë hapë gjithë portat e qjellit dhe Allahu i madhërisëm thot, ku janë robë të mi të cilët do të mlutën dhe unë do t'i japë. Ku janë robë të mi që do të kërkojnë falë dhe unë do t'i falë. Ku janë robë të mi që kërkojnë diçka dhe ate që kërkojnë unë do t'ja japë. Të janë momente, ti qosh dhe zemrën e këtë lidhur me ushimin, me kriesat. Ti qosh dhe e këtë lidhur me ditën, si t'ja qoj unë ditën pa, me do më thënë, kusë kam hangër bukë. Imaginon që botë, pra ti nuk, do më thënë, nuk din të lidhësh me Zotin tëndë. Do qosh në orën të zemë në orën 3. Apo në 3 e gjysë, ku mund qosh. Për me ngrënë syfyr, do zjasi syfyr i gjysore. Po bëje syfyrin që rekore, 15 minuta, 10 minush, leja 2 rekatëve. Nuk u fale dot, nuk merën dot abdes, zemë se imi ndimër që është ftoft, edhëpse është vapt është ti. Êshtë dimër, ke ftoft, ngre durët, o Zot mjep mirësi, o Zot më falë, o Zot më shiro, o Zot më qelë rrugën, o Zot më qelë riskën, o Zot më hapë dyrët, më hapë dyrët e mirësive e këshumë rralë. Lutu Allahu Xhelle Xhelalu.